Sipas autoriteteve policore, java që lan pas është karakterizuar me 48 incidente të raportuara në policinë e rajonit të Gjilanit, nga ku janë arrestuar 27 persona. Zëdhënësi policisë e Kosovës në drejtorinë rajonale të Gjilanit, Toger Ismet Hashani, ka bërë me dije se gjendja sigurisë në përgjithsi është e qetë dhe krahasuar me javët e kaluara, numri i rasteve kriminale ka shënuar rënje. Ai ka veçuar rastin e cilësuar si përvetësim në detyrë që ka ndodhur në komunën e Klokotit. Policia Kosovë ka dalë me në ngjarje dhe është marrë me rastin, bëhet fjalë për një person i cili është punëtor i komunës së Klokotit dhe dyshohet për përvetësim në detyrë, pasi që i njëjti pasi është furnizuar me karburant në një pikë karburantesh, ka marrë një sasi të karburante për veturën zyrtare, gjësa pjesën tjetër e ka lënë për veturën private. Dyshohet se personi në fjalë këtë veprim e ka bodëm honë dhe disa herë të tjera, andaj policia Kosovës e ka intervisuar të njëjtin, është një fru prokurori shtetit dhe ndaj ti është caktuar masa ndalimit. Rast tjetër që ka karakterizuar javën e kaluar, sipas zëdhënësit të policisë Toger Hashanit, është rasti posedimit të substancës narkotike të ndodhur në Gjilan. U policia Kosovës me datën 9 prill 2019 në orët e vona të natës e ka nalë një person, fakt një vetur në të cilin kanë qenë dy persona në të, që të dy shqiptarë shtetas të Kosovë dhe gjatë kontrolit të ta është gjetë një sasi e vogle substancë narkotike, ku pasi është bërë testi fushor është vërtetuar se substancë është e llojit marihuanë. Të dyshuarët janë intervistuar në prani të avokatit mbrojtës, ndërsa ndaj tyre është caktuar masa ndalimit për 48 orë. Rasti procedohet në përfundim themelore në procedim të mëtutjeshëm. Bazuar në raportin javor të policisë gjatë javës që shkoi, janë raportuar edhe rastet mospërfillje e urdhrave të ligjshëm dhe po ashtu policia Kosovës kanë realizuar urdhres ku kanë ndaluar një person i cili ishte i urdhruar me 4 muaj burg efektiv. Policia Kosovës të njëjtin e ka ndërguar në qendrën korrektuese në Dubravë. Sa i përket gjendjes në trafikun rrugor, Toger Hashani ka bërë me dije se brenda javës kanë ndodhur 5 aksidente trafiku me lëndime dhe 11 me dëme materiale, ndërkohë që janë shqiptuar 892 tiketa gjobitse për kundërvajtësit që nuk kanë respektuar rregullat e trafikut. Të gjitha rastet, varësisht nga natyra, Hashani ka thënë se po procedohen në mekanizmat të mëtutjeshëm.